Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ky emision transmetohet i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës koronavirusit. Filloj me lajmet. Sot në Shtetet e Bashkuara, numri të prekurve me COVID-19 ka kaluar shifrën prej 670.000 personash, ndërsa 33.000 të tjerë rezultojnë se kanë humbur jetën si pasojë e virusit. Ndërkohë sot media shtetërore kineze njoftoi se rreth 1.300 persona që kanë vdekur nga koronavirusi në qytetin kinez të Wuhanit, ose gjysma totale të raportuar, nuk janë llogaritur në numrin e përgjithshëm të vdekjeve për shkak të gabimeve në llogaritje. Pekini hodhi poshtë pretendimet se pas kësaj fshihesh në arsye për të mbuluar numrin e vërtet të viktimave. Wuhani, qyteti ku shpërtheu për herë të parë virusi në fund të vitit kaluar, i shtoi 1.290 viktima të tjerë, shifrës prej 2.579 personash vdekur si pasojë e virusit, llogaritur deri ditën e njëjtë. Një grup pune i ngritur nga qeveria lokale, ngarkuar me kontrollin e situatës, njoftoi si arsye për këtë raportimin e gabuar, vonesat apo lënien jashtë. Duke reflektuar vdekjet shtesë në Wuhan, Kina rishikoi numrin e saj kombëtar të vdekjeve gjatë ditës së sotme që u rrit në 4.632. Rishikimi i shifrave pason spekulimet përhapura në shkallë të gjerë se numri të vdekurve në Wuhan ishte dukshëm më i lartë se sa ishte raportuar. Zërat për më shumë viktima u nxitën për javë të tëra nga fotot e rradhëve të gjata të familjarëve në pritje për të mbledhur hirin e të afërmve të tyre, si dhe njoftimet për mira vazo të mbushura me hirin e të tjerë viktimave grumbulluar në një shtëpi funerali. Dyshimet se Kina nuk ka qenë transparente lidhur me shpërthimin janë rritur ditët e fundit, ndërsa numri i vdekjeve vazhdon të rritet në shumë vende, përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara. Presidenti Donald Trump u shpret mërkurën skeptik për shifrën e vdekjeve të deklaruar më parë nga Kina prej rreth 3.000 viktimash. Ministria kineze e punëve të jashtme tha sot se rishikimi i shifrës së vdekjeve si pasojë e koronavirusit ishte një çështje me përgjegjësi historike e publike, duke hedhur poshtë pretendimet se kish patur ndonjë përpjekje për të mbuluar të vërtetën. Në Shtetet e Bashkuara, presidenti Donald Trump shpalli të njëjtën planet e administratës së tij për një hapje me faza të vendit. Udhëzimet për guvernatorët parashikojnë një qasje me faza e të matur për t'u rikthyer aktivitetit normal në vendet që kanë një sistem të fortë testimesh dhe që po shohin një ulje të rasteve me COVID-19. Udhëzimet e reja kanë për qëllim lehtësimin e kufizimeve në zonat ku niveli i infektimit është i ulët, ndërsa do të vazhdojnë kufizimet e rrepta në zonat më të goditura. Në to është e qartë se kthimi në normalitet do të jetë një proces i gjatë. Nuk do të hapemi krejtësisht me një herë, por me hapa shumë të kujdesshëm të njëpasnjëshëm, dhe disa shtete do të mund të hapen më herët se të tjerët. Disa shtete nuk janë në gjendje aq të keqe sa të tjerët. Zyrtarët federal kanë paralajmëruar se disa masa distancimi fizik mund të kenë nevojë të mbeten në fuqi deri në fund të vitit, me qëllimin për të parandaluar një shpërthim të ri. Presidenti Trump tha se ndërsa amerikanët e shëndetshëm do të kthehen në punë në përputhje me kushtet në terren, kufizimet do të vazhdojnë për më të rrezikuarit. Është e rëndësishme që po përdoren parametra të qartë shkencor për të testuar rastet e reja dhe kapacitetin e spitaleve që duhen plotësuar para se të kalohet nga një fazë tek tjetra. Udhëzimet e reja kryesisht forcojnë planet tashmë në fuqi të guvernatorëve, të cilët kanë përgjegjësinë kryesore për shëndetin publik në shtetet e tyre. Guvernatorët do të kenë autoritetin të marrin masa në përputhje me rrethanat e veçanta të shtetit të tyre. Çdo shtet është ndryshe. Nëse duhet të qëndrojnë të mbyllur, do t'i lejojmë ta bëjnë një gjë të tillë, dhe nëse besojnë se ka ardhur koha për t'u rihapur, ne do t'u japim lirinë dhe udhëzimet për ta realizuar një gjë të tillë. Kryetaria e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi i quajti të njëjtën udhëzimet e presidentit Trump për rihapjen e ekonomisë të paqarta dhe jo konsistente, dhe tha se duhet të bëheshin më shumë testime për koronavirusin. Dokumenti i paqartë dhe i paqëndrueshëm i Shtëpisë së Bardhë nuk bën asgjë për të kompensuar për dështimin e presidentit për të dëgjuar shkencëtarët dhe për të prodhuar dhe shpërndar testime të shpejta në nivel kombëtar, tha zonja Pelosi përmes një deklarate. Paketa financiare prej $2 trilion është për të lehtësuar situatën e krijuar nga virusi COVID-19, më e madhja në historinë e Amerikës, ka të ngjarë që të mos jetë mjaftueshme për të shpëtuar shumë biznese të vogla që po përpiqen të mbijetojnë gjatë kësaj periudhe.
Zonat rurale të vendit po përballen me probleme të mëdha, ku distancat mes qyteteve janë të mëdha dhe shërbimet jetësore për bizneset e vogla nuk funksionojnë. Kjo është zona malore e shtetit Vermont, ku zakonisht përfundon sezoni skive, por njoftimet e shtypit mbi përhapjen e koronavirusit bën që Melissa Ellis të mbyllte kompaninë e saj të dhënies me qiraqe nga mesi i marsit. This is pretty darn real. Është një realitet i hidhur dhe duhet marrë me seriozitet. Very seriously. Epiqendra e koronavirusit, qyteti i New Yorkut, është vetëm 4 orë larg dhe pse Ellis thotë se mund të kishte dhënë me qira banesa për newyorkezët që donin të strehoshin në Vermont. It's sad that there's people out Më vjen keq që ka njerëz që mund të kishin patur shumë nevojë për ne, por unë me punonësit e mi dhe banorët lokal nuk jemi të përgatitur për një gjë të are tillë. not set up for this. Një humbje e madhe për Vermontin që përfiton 2.8 miliard dollar në vit nga turizmi. Jam shumë i shqetësuar për industrinë e turizmit në veçanti, ka një lidhje të ngushtë mes popullsisë lokale dhe zonave të mëdha ku bëhet ski. Zonja Ellis është mes milionave që po aplikojnë për ndihmën në paketën 2 trilion dollarësh të Kongresit Amerikan. Nuk është një stimul, paketa e ndihmës në të vërtetë është për të mbajtur gjallë trupin dhe shpirtin. Restorantet si ky në shtetin fqinj New Hampshire po mundohen të mbijetojnë përmes dërgesave. Hapur ka qëndruar dhe ky dyqan për kafshët. Media sociale po përcjell lajmin që ky biznes i vogël familjar vazhdon të jetë i hapur, por nuk dihet se si vjen puna. Gjëja e parë që mendojmë është se sa do zgjasë kjo situatë, duhet të planifikojmë për furnizime dhe gjërat e tjera, po ashtu duhet të planifikosh për punonësit në një fatkohor prej 6 apo 7 muajsh, nuk dim çfarë të bëjmë apo si të furnizohemi. Edhe korporatat e mëdha nëpër qytete janë përballë pas sigurisë së një krize të paparë, por droja është personale për ata që mbartin mbi kurriz një biznes të tërë. What's really terrifying is Gjëja më e frikshme është se njerëzit nuk po përnatojnë për sezonin e ardhshëm dimror. Kostoja që ka sjell koronavirusi është e lartë në këto qytete të vogla, ku mundësitë për sukses kanë qenë gjithmonë të pakta. Për publikun shqiptar që kërkon informacion shkencor mbi COVID-19 apo këshilla të thjeshta për të mbrojtur nga virusi, platforma digjitale Hedaal ofron përgjigje të mbështetura nga shkenca. Platforma është projekti një grupi shkencëtarësh dhe mjekësh që banojnë dhe punojnë në skaje të ndryshme të globit, por duan t'i gjenden pranë publikut shqiptar me faktet mirëfillta, që luftojnë konfuzionin dhe frikën. Kolegja Ardita Dunellari bisedoi me një prej kontribueseve në këtë projekt, Ina Mexhitaj, studiuese shkencore në Universitetin e Pensilvanisë. Doktorish Mexhitaj, desha t'ju pyes si u lindi ideja për të krijuar këtë platformë informative? Ka qenë një iniciativë e filluar nga doktoresh Irma Kuka, është lançuar që përpara një viti dhe ka pas si synim të informoj shqipfolësit për zhvillimet në fushën e shëndetësisë nëpërmjet artikulleve mbi shëndetin apo sëmundjeve të ndryshme. Me synimin që të ketë një siguri informacioni, që të ketë citime për burimin e informacionit dhe që është më rëndësishme që gjithë artikujt që vinë në këtë platformë janë të punuar nga punonjës shkencor, nga mjek apo edhe profesionist të shëndetësisë. Çfarë vu të re kur u angazhuat në këtë projekt? Çfarë misinterpretimesh, keq interpretimesh ekzistonin edhe ku është përqendruar fokusi juaj në informimin e popullatës? Shumica e publikut thonë që janë të çorientuar nga të gjitha informacionet që po marrin nga mediat, nga gazetat, revistat online dhe kjo i ka bërë që të mos të dinë të filtrojnë cilat janë me të vërtetë informacionet e vlefshme. Kështu që neve si platformë kemi vendosur që jo vetëm të sjellim informacione të vlefshme për situatën e COVID-19, po që në Zanafill platforma Heda ka filluar që të jap informacione duke përdorur platformën e vet në dy mënyra informacionesh, në dy mënyra informuese. Në të parën duke u fokusuar në të gjithë artikujt që jepen tek
publiku i gjerë, dhe në të dytën në ato të fokusuar në profesionistët, duke analizuar, sintetizuar dhe më pas përshtatur artikujt më të rinj që vinë për COVID-19 në revistat më të njohura shkencore nëpër botë, dhe për t'i bërë ato më të kuptueshme jo vetëm për publikun, por edhe për profesionistët. Doktoresh, sa më rëndësi është informimi i saktë i popullatës, sidomos në një krizë të shëndetit publik si kjo që ndeshim tani, që po evolon në çdo sekondë dhe na ka gjetur pak a shumë të gjithë dhe si shkencën, si institucionet, si infrastrukturën krejt pa përgatitur. Po, siç e thash edhe më sipër, publiku shqiptar ka pasur probleme dhe çorientime që në fillimet e kësaj pandemie me një frikë të madhe, ashtu siç e thatë edhe ju, sepse nuk e dim nga vjen virusi dhe çfarë bën në të vërtetë. Ka qenë shumë e rëndësishme që kanë marrë informacionet nga HEDA, nga platforma HEDA, jo vetëm në përditësimin, për çfarë të bëjnë në përditësimin e tyre, por edhe si të mbrohen, mundësitë e infektimit apo simptomat që i shoqërojnë, sidomos edhe rëndësinë që ka fakti se si ta pranojnë këtë situatë në të cilën ndodhemi tani për tani. Çfarë ju kanë shkruar përdoruesit e platformës, se si janë informuar, si kanë arritur të mbrohen në këtë situatë të rrezikshme duke marrë informacionin tuaj? Po, nëse mund të lexoj disa nga komentet në fakt që disa nga individët publik kanë shkruar, do të veçoja disa. Në ditët e para isha në panik, fillova të hasa si të mëdha hudrash, të bëj gargare me raki, të pi vitamina në lidhje e marrëzi të tjera që lexoja në internet. Tani e kam vendosur t'i referohem vetëm hedës, mundohem të ushqem shëndetshëm, të bëj pak aktivitet fizik e sigurisht të marr të gjitha masat mbrojtëse. Postimet e hedës, sidomos ato në formën e tabelave, janë shumë të qarta dhe ndihmuese për mua. Sa shpesh e freskoni faqen për ta rregulluar dhe përditësuar këtë informacion në mënyrë që përdoruesit tuaj të kenë informatat më të fundit? Po, do të thoj që neve si ekip jemi gjatë çdo ditë marrim artikuj të ri që dalin nga revistat më të njohura shkencore botërore dhe i përditësojmë të gjitha researchet dhe mundohemi që në për pak ditë kur këto artikuj dalin, jo vetëm t'i sintetizojmë, t'i analizojmë, por edhe t'i përshtasim sa më shumë në mënyrë që t'jenë të më të kuptueshme për publikun shqiptar. Ju e morët këtë iniciativë, nuk jeni të sponsorizuar nga askush në këtë situatë të ngarkuar, pra çfarë ju shtyu nga ana emisionit mjekësor për t'i dhënë lexuesit shqiptar dhe publikut shqiptar këtë ndihmë? I gjithë ekipi ynë, flas për jemi me të vërtet nuk jemi fizikisht në Shqipëri, por kemi rënjët atje, kemi të afërmit ton, kemi shoqërinë dhe mendojmë për Shqipërinë gjatë gjithë kohës. Kështu që kishim një dëshirë shumë të madhe që të përdornim mundësitë që kemi, me ato mundësi modeste, të japim maksimumin ton për të dhënë informacionet sa më të sigurta që edhe mjekët, por edhe publiku të jenë të mirë informuar dhe të kujdesen për njëri tjetrin. Doktoresh Zërit, ju përgëzoj, ju uroj sukseset më tejshme. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës koronavirusit. Vazhdojmë me të tjera zhvillime. Në Shqipëri, zona e Shkodrës vijon të jetë problematike me raste të reja me koronavirus që rriten çdo ditë. Edhe në 24 orët e fundit, nga 21 persona që kanë rezultuar pozitiv, 11 i takojnë Shkodrës. Sipas të dhënave të sotme, harta e qyteteve ku janë regjistruar persona të infektuar është zgjeruar edhe me kurbinin. Në total, në të gjithë vendin rezultojnë 539 të prekur në 20 qytete të ndryshme. Tirana vijon të jetë zona me afro 45% të rasteve, ndërsa mbi 17% janë në Shkodër. Në vend të tretë Durrësi me 42 raste, pasuar nga Fieri me 35. Qytetet e tjera mbeten me një numër të kufizuar të infektuarish.
Ditët e fundit është vënë re një numër i ulët i të shëruarve, vetëm 6 në 24 orët e fundit. Megjithatë, totali i tyre prej 283 personash mbetet më i lartë se numri i personave që aktualisht janë pozitiv me COVID-19. Në nivelet të ulta po qëndron dhe numri të shtruarve. Në 2 spitalet e Tiranës po trajtohen 43 pacient, nga të cilët 4 janë në situatë rënduar dhe 7 të tjerë në terapi intensive. Zhvendosemi me informacionet tona në Kosovë, deri të enjten në mbrëmje, aty janë shënuar 79 persona të prekur me COVID-19 dhe 449 gjithsej që është numri të prekurve. Një prej personave të shëruar është Petrit Bylykbashi, njëri nga Prishtina. Ai rrëfen për zërin e Amerikës përvojën e tij me sëmundjen. Njofton kështu korespondenti ynë, Leonat Sheu. Në Kosovë deri të enjten mbrëmë janë konfirmuar 449 persona të prekur me COVID-19. 11 vetat kanë humbur jetën, ndërka 79 prej tyre janë shpallur të shëruar. Një nga të shëruarit është edhe Petrit Bylykbashi nga Prishtina, i cili më datën 26 mars është diagnostifikuar me COVID-19. Në një bisedë për Zërin e Amerikës përmes Skype-it, ai thotë se ka t'i kaluar lehtë virusin. Lehtë kaloj, jo dhe aq vështirë, te unë reagoj, nuk e dija për shkak imunitetit tem që kam kozat fort apo virusi ka qenë më i dobët, në një verzion më i dobët, nuk e di, po jo vështirë, mirë kaloj. Prej momentit kur kam rezultu pozitiv, kanë qenë deri në testin e dytë negativ që e kam bë, kanë qenë 18 ditë plota, ndërsa kanë qenë 24 ditë prej kohës kur mu kanë filluar më shfaq simptomat. Ndërsa koha kur është dyshu që unë jam infektu, kanë qenë 38 ditë nga ajo kohë. Zoti Bylykbashi thotë se simptomat e virusit i ka kuptuar përmes mediave, ndërsa tregon se kur kishte filluar të dyshoj se mund të jetë i prekur. Gjithsesi dyshimet mu forcun në ditën e tretë kur unë u zgjova për gjumit edhe nuk mujta mu qupi krevatit për shkak të plagështimit të muskujve dhe dhimbjeve të nyjeve trupit. Aty e kuptova që dyshova fort që jam i prekun prej koronavirusit, ndërsa dyshimet e mia u vërtetun vetëm 3 orë pas kur temperatura më kaloi mbi 38 gradë. Në atë moment unë e njoftova institutin, njerë kam njoftu institutin në atë moment, ndërsa me rekomandimin e institutit kam qëndrua dhe pak në shtëpi për derisa me përcjell gjendjen time dhe apo vazhdojnë normalisht me kontaktua dhe ata gjithkohën. Mbas 30 ore më rekomandohet me u drejtu për infektiv. Ai thotë se pas rezultatit pozitiv ka qëndruar një natë në klinikën infektive, prej nga pastaj është liruar të shërohet në shtëpi. Zoti Bylykbashi thotë se e di ditën parafërsisht kur është infektuar, por nuk e di nga kush. Kanë qenë ditë shumë ngarkume për mu me punë, kanë qenë ditë sheshgjirimesh në për gjithë Kosovën, kontaktet kanë qenë shumë ta me njerëz, kontaktet përveç me njerëz kanë pasur edhe me gjësende tjera, që nuk muj me ditë, me vërtet nuk muj me ditë se ku sakt. Kosova ka filluar zbatimin e masave të rrepta të kufizimit të lëvizjes, i cili lejon qytetarët e moshës mbi 16 vjeçare dhe nën 65 vjeç të dalin nga shtëpitë vetëm një herë në ditë, për 1 orë gjysmë për të furnizuar me malla të domosdoshme. Zoti Bylykbashi thotë se këto masa janë të nevojshme, por të vonshme. Shumë ma mirë me nejtë në shtëpi për një kohë përderisa kjo të kalon, ose s'pa ku të zbutët periudha e virusit. Panik mos me bo, panikën të bo shumë panik pa nevojshme, panika nuk të sjell asgjë tjetër përveç probleme, përveç përkeqësimit gjendjes, frika po ashtu, është e njëjtë. Ta ruajnë qetësinë sa më shumë dhe po u infektuan nga ky virus, të kalojnë sa më lehtë, sa me sportivitet ta marrin edhe me qetë. Ai thotë se tashmë do të angazhohet si vullnetar në qendrën e studentëve në Prishtinë, që është shndruar në karantinë për qytetarët që kthehen nga jashtë Kosovës. Nuk ka ende ndonjë ilaç apo vaksinë kundër koronavirusit. Unë kam përdor vitamin C edhe paracetamol. Paracetamol nuk kam pas nevojë. Kam pas gjatë gjithë kohës kam pas eventualisht maksimumi 5 herë. Nuk e di saktë tash, po maksimumi 5 herë kam pas situatën kur më ka dashur të përdor paracetamol. Në të kundërtën ditëve tjera asnjëherë.
Vitamin C, qaja, gjithë kohë kam pi qaja, ujë të valë me limon më është preferu për mëngjes, në cilat po besoj që më kanë ndihmu, tash nuk e di a është psiqike apo është me të vërtetë më kanë ndihmu, unë ja arrita. Për Zërin Amerikës, Leonat Shegu, Prishtinë. Niveli i dhunës në familje po rritet në të gjithë botën, ndërsa mjaft prej tyre janë mbërthyer në shtëpi për periudha të gjata. Materiali në vazhdim na sjell një vështrim më me detaje mbi përhapjen e këtij fenomeni. Urdhrat për qëndrimin në shtëpi rezultojnë në më shumë incidente të dhunës në familje, sepse viktima ka ngecur në shtëpi me autorin e dhunës, thot Kathy Black, drejtore ekzekutive e La Casa de las Madres, organizatë jo fytyrprurse në San Francisco, që ndihmon në strehimin dhe mbrojtjen e viktimave të abuzimit në familje. Kohët e fundit, zyra e prokurorit të qarkut në San Francisco raportoi se dhuna në familje u rrit me 60%. Zonja Black këshillon viktimat e abuzimit në familje të largohen nga shtëpia për të kërkuar ndihmë, edhe nëse kjo do të thotë të thyen urdhrat e izolimit. That if the choice was between staying in a place where you thought you were in imminent danger. Nëse zgjedhja është mes qëndrimit në shtëpi ku mendoni se jeni në rrezik të pashmangshëm të abuzimit fizik, psikologjik apo financiar, të thyeni rregullat dhe të dilni të kërkoni ndihmë, thot ajo. Stop somebody and ask for help. Zonja Black thot se organizata e saj ende po ndihmon viktimat e abuzimit në San Francisco edhe gjatë mbylljes për shkak të koronavirusit. Ndërsa afrohet fundi, mendoj se do të shohim një rritje të mpret të kërkesës për shërbime, sepse padyshim që njerëzit janë duke menduar, kur nuk dua që kjo të përsëritet, pra të jem me kyçur me dikë që është, ju e dini, abuzues dhe kontrollues. Abusive and controlling. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, tha se ka patur rritje të dhunës në familje pasi frika ndaj koronavirusit është rritur së bashku me pasojat e saj sociale dhe ekonomike. Për shumë gra dhe vajza, kërcënimi afrohet më së shumti atje ku ato duhet të jenë të sigurta, në shtëpitë e tyre. Kështu që unë bëj një apel të ri sot për paqe në familje dhe në shtëpitë në mbar botën. Thirrjet për shërbime nga dhuna në familje janë rritur në Shtetet e Bashkuara. Rrugët dikur të mbushura me njerëz në qytetet e mëdha vazhdojnë të jenë kryesisht të shkreta për shkak të urdhrave për të qëndruar në shtëpi, vendosura nga autoritetet për të vënë në kontroll pandeminë e koronavirusit. Trafiku është i lehtë dhe qielli është më i kthjellët për shkak të nivelit të ulët të ndotjes së ajrit nga makinat dhe kamionët. And lift off. Cassidy, Ivanishn and Wagner on their way to the international. Nga aeroporti hapësinor në Kazakistan, 3 astronautë u nisën më 9 prill për një udhëtim 6 orësh drejt stacionit ndërkombëtar të hapësirës. Ata po zëvendësojnë një ekuipazh tjetër në bord të dislokuar atje para pandemisë së koronavirusit në tokë. Astronautja Jessica Meir është në mesin e atyre që do të kthehej në shtëpi. Është shumë surreale për të gjithë ne që të shohim këtë situatë poshtë në planetin ton. Ne mund t'ju themi se toka ende duket po aq mahnitëse si gjithmonë nga lart. Me siguri do të jetë shumë e vështirë për mua të mos jem në gjendje të përqafoj disa nga anëtarët e familjes sime dhe miqtë e mi. Frika nga COVID-19 mbajti larg turmat e zakonshme brohoritëse, por menaxheri i programit të stacionit ndërkombëtar të hapësirës për NASA-n, Kirk Sharman, thotë se nisja javën e kaluar duhej të ndote me ose pa praninë e një audience. Një vend në univers unë do të thosha që ju mund të studioni gjërat që ne jemi duke studiuar atje. Nëse nuk do të bënim asgjë për 6 muaj, ajo do të ishte një kohë e humbur. Është një nga ato mundësitë që të vinë një herë në jetë dhe sinqerisht ne kemi nevojë të vazhdojmë fluturimin e stacionit ndërkombëtar të hapësirës për të na mbajtur të sigurt këtu në planet. Mjeti gjigant fluturues ka nevojë për operator që të mos rrëzohet në tokë. Sharman thotë se llojet e ulëmtimit në bordin e tij mund të bëhen vetëm në hapësirë. Vendi më i ftohtë në univers është në stacionin ndërkombëtar hapësinor ku po studiojmë gjendjet e materjes në 1 të miliardën e një shkalle mbi zeron absolute.
above absolute zero. Chris Cassidy, një nga astronautët që arritën së fundmi në stacionin ndërkombëtar të hapësirës, tha se ishte e çuditshme të nisesh drejt hapësirës pa dëgjuar brohoritjen nga një grup njerëzish. Kolegët e astronautit Cassidy që po kthehen në tokë do të marrin të njëjtën mirëseardhje të qetë. Astronautët e kthyer do të zbarkojnë në Kazakistan para se të kthehen në Houston. Programi prestigjioz Fulbright që mbështet financiarisht të sapo diplomuarit dhe disa profesorë të japin mësim anglisht apo të bëjnë kërkime jashtë vendit për 1 deri në 9 muaj, u pezullua papritur për shkak të pandemisë së koronavirusit. Shumë prej studiuesve të programit ju desh të vendosnin nëse do të ktheheshin në Shtetet e Bashkuara apo të rinin në vendin ku ndodheshin, por pa mbështetjen e programit. Disa pjesëmarrës të programit Fulbright, një program prestigjioz i koordinuar nga Departamenti i Shtetit, kishin kryer vetëm disa javë para se të thuhej sa i po ndërpritej për shkak të pandemisë së koronavirusit. Unë kam 4 vëllezër. Mamaja mori një shtëpi më të vogël sepse ne jemi të gjithë të rritur dhe mu desh të kthehesha dhe të jetoj në apartamentin e saj të vogël. Nuk ka vend. Por disa të tjerë për shkak të rrethanave të vështira personale, ju desh të rinin jashtë vendit. Nuk kam marrëdhënie të mira me familjen, nuk është një ambient shumë i shëndetshëm, kështu që mes një bisede të përlotur telefonike me dikon në ambasadë dhe njerëzve këtu, vendosa që për gjendjen time emocionale ishte më mirë të rria. Por Departamenti i Shtetit e anulloi programin në mars, afro 8 muaj më herët për shumë nga pjesëmarrësit. Ata hasën vështirësi të gjenin fluturime për të kthyer. I am a little bit disappointed. Jam e shgënjur me Departamentin e Shtetit sepse mendoj se pritën shumë gjatë, sidomos për ne të programit Fulbright që duhet kalonim nga Evropa. Ishte shumë vonë. Gjendja ishte jashtë kontrollit në Itali dhe unë nuk ndihesha as pak mirë. Në një email për Zërin e Amerikës, së dhënësi zyrës për çështjet e arsimit dhe kulturës, tha se që nga 28 shkurti u kishte bërë thirrje dhe kishte ofruar ndihmë pjesëmarrësve të programit që të niseshin për në Shtetet e Bashkuara. Por shumë nga studiuesit e Fulbrightit thanë se nuk kishin marrë mesazhe që të shihnin mundësinë të iknin deri në fillim të marsit. March 11th we get an email that's saying Më 11 mars morëm mesazh ose email ku thuhej rekomandojmë të mos udhtoni për pushimet e pranverës. Pas 2 ditësh marrim një mesazh tjetër që thoshte sugjeroj me forcë që të dilni nga vendi. Pra toni ndryshoi me shpejtësi të madhe. Pjesëmarrësit tani konsiderohen ish pjesëmarrës dhe do të marrin titullin Fulbright, si edhe rrok deri në qershor. Por përveç gjendjes së shtëpive të reja dhe të ardhurave shtesë, ata janë më të zhgënjur që nuk mundën të mbaronin projektet. Është shumë e rëndësishme për mua që të kem përvojën dhe të bëj studime dhe lidhjet me njerëzit këtu, sesa të shkruaj në rezume që mora pjesë në Fulbright. Por të tjerë pjesëmarrës thonë se nuk fajsojnë organizatorët dhe Departamentin e Shtetit. It's a pandemic. Everything changed. Është një pandemi, gjithçka ndryshoi, kështu që është e kuptueshme. Një vendim duhet merrej. Qoftë nëse po kërkojnë punë në Shtetet e Bashkuara ose vendet e tjera, pjesëmarrësve në Fulbright u është dashur të ndryshojnë planet e tyre të karrierës për pjesën e mbetur të vitit. Këtu e përfundojmë ditarin për sonte. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës koronavirusit. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë.